Sepse kishte një votë pa kontestuar dhe vëzhguesit në këtë rast nuk e di nëse ishin vëzhgues apo jo, sepse ishin tek pjesa ku rrinë vëzhguesit. E kontestoi me shumë forcë duke bërtitur me zër të lartë dhe unë u afrova dhe ju thash që qetësoni, do ta shohim votën, ta vlerësojmë dhe do t'ju kthejmë përgjigje. Njëkohësisht ju thash që duhet qetësoheni. Ata nisën përsëri duke ngritur zërin dhe duke ofenduar dhe unë ju thash do marr masa për t'ju larguar nga KZAZ-ja. Në këtë rast, ata kaluan perimetrin e sigurisë dhe normalisht ju i keni pa dhe pamjet vetë. Një subjekti politik i përkiste? Atëherë, vota që po kontestohej ishte vota e Orlando Rakipit, ishte votë e Partisë Socialiste. Normalisht duhet të ishin njerëzit e këtij kandidati. Dhe në këtë rast, ne, domethënë, ne ishim vetëm për ta vlerësuar dhe për të për të hyrë, domethënë, për të gjetë mundësitë për ta vlerësuar, për ta ndaluar, për ta vlerësuar. Si u shpall kjo votë e vlefshme apo e pavlefshme? Tani, në ato momente nuk na lanë mundësi, sepse në rast se procedura e parashikon qoftë se ka kontestim dhe numëruesit e kontestojnë, duhet mblidhet KZAZ-ja për ta vlerësuar. Dhe këtë mundësi nuk është se na dhanë për ta bërë një vlerësim të tillë. Sepse identifikuat dot personat të cilët ju goditën? Ja, ja. Ja, nuk i njihshim. Keni depozituar kallëzim penal? Patjetër, patjetër. Ne kemi, unë kam bërë kallëzim, isha në komisariatin numër 6 që bëra kallëzim. Normalisht kallëzimin e bëra sepse unë personat nuk është si njoh. Dhe presim që policia të bëjnë punën e tyre. A ndiheni intimiduar në detyrën tuaj për sa kohë që procesi i numërimit është duke vijuar tashmë dhe ju do duhet të qëndroni deri në përfundim të këtij procesi? Edhe një herë se se... Ndiheni i frikësuar apo i intimiduar në detyrën tuaj për sa kohë duhet qëndroni deri në fund të procesit numërimit? Ne, ne jemi të vendosur me kry detyrën tonë. As bëhet fjalë, ne do ta kryjmë detyrën në çdo kusht.